Gjykata e Durrësit ka dhënë sot masën e sigurisë arrest me burg për dy personat e akuzuar për atentatin ndaj vëllezërve Haxhia. Kjo gjykatë në një seancë të zhvilluar ditën e sotme, cilësoi si të ligjshëm arrestimet e shtetasve me inicialet AN 33 vjeç dhe shtetasit me iniciale KA 22 vjeç dhe vendosi masën e sigurisë burg Pafat. Ata akuzohen për vrasjen e vëllezërve Viktor dhe Besmir Haxhia. Në masat e rrepta sigurie, dy të arrestuarit u shoqëruan para ditën e sotme në gjykatë, ndërkohë që dyshohen dhe për ngjarje të tjera, por pritet që të mblidhen provat e duhura. Në cilësinë e provës materiale, policia sekuestroi 3 armë zjarri Kalashnikov, municione luftarake, 12 aparate telefonike të përdorura dhe prova të tjera të vlefshme që do t'i shërbejnë hetimit për dokumentimin e plot të ngjarjes. Ngjarja për të cilën ata akuzohen ndodhi në datën 27 prill, rreth orës 16:40 në vendin e quajtur Tregu i Makinave në qytetin Bregdetar, ku vëllezrit Besmir dhe Viktor Haxhia u qelluan teksa po lëviznin me makinën e tyre. Ata u gjendën të pajet brenda mjetit me të cilin udhëtonin, ndërkohë që gjykata i la sot kohë organit të akuzës duke vendosur masën e sigurisë burg pa afat për dy të akuzuarit.